2-3 pyetje shkurt kam, po mbi atë që ndodhi sot në seancën plenare. U pa në imazhet filmike teksa Gazmend Bardhi gjuante kryetaren e parlamentit Elisa Spiropali me një këmb karrigeje druri. Që për pak, për fat, për pak centimetra nuk e kapi. Jo, nuk do të pyes se druri druhesh, e dim atë. I blerë edhe në kohën e PD-s madje ato karrige, po pyetja ime është kjo, e kishit menduar, po sikur ta kapte ajo këmbë karrige kryetaren e parlamentit, për pasojat që mund të kishte. Jo, ju e dëgjuat... Sa gjueni me stilolapsa me letra është një gjë, po. Na kërcënuan sot se do na dënojnë. Do na dënojnë me përjashtim nga parlamentit. Ky ishte kërcënimi i Elisës punë. Dhe këtu ne po flasim për burgosje, njerëzve të pafajshëm. Ervin Saljani u burgos duke qenë i pafajshëm dhe ne kërcënohemi me përjashtim nga parlamenti. Ju mendoni se aktet tona, sado të egra të duken, në thonjza, janë sado pak afër asaj çfarë po i bën këtij vendi Rama dhe qeveria e tij, çfarë po i bëjnë opozitës, çfarë po i bëjnë qytetarëve. Këta e gjuajnë qytetarëve me dru gjithë ditën nga mëngjesi në darkë. Druri i qeverisë kërcet në shpinën e qytetarëve nga mëngjesi deri në darkë. Dhe duhet shqetësohemi se i paska kaluar një copë karrige afër Elisës. As nuk ka lidhje fare. Prandaj ta bëra dhe atë ironin të shi, qa do pyesim qarë material druri është, sepse për mua këto jam krejt pa parënësi krahasim atë që thash qëfar ju bëndë gjdo ditë qeveria opozitës dhe qytetarëve shqiptarë. Êshtë pak madhja jo që ndodhi. Mirë, Zoti Paloka, kam dhe dy pyetje shkurt për ju. Tani, sot ka patur një denoncim. Dy ishën dhe përpara, një e bërë prapë një të në dy. Dy, tre thash më përpara. Po i numrokeni pyetjet e mija, tre. Zoti Paloka. Ta thash që edhe si e ka madhë. Jo, e di që do largoheni. Tani, sot Gazmend Bardhi, kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ka bërë një denoncim, ka dërguar dhe një shkres në SPAK për disa mesaje shantazhuese i ka quajtur ai të ardhura në telefonin e tij. Keni ndonjë informacion më shumë mbi këto dhe kush po përpiqet ta shantazhojë kryetarin e grupit tuaj parlamentar? Po, fakti është, Erla, dije apo pardije, mos gaboj, pardije, duket, Gazi mi tregoi dhe mua se ishin bashkë të mesazhet, duke qeshur, tha shive ç'bëjnë këta. Dhe i thash, kjo nuk është për qeshur, ai sigurisht e kishte marrë mesazhin si shantazh, por po qeshte. Për shkjetë është nuk do të alem ke e qeshura, sepse ka një qëllim kjo që ndodhë, dhe ndodhë pikërisht tani. Bas kërcënimeve të Ramës, e thashtë ju drejtua tre erë, jo pa qëllim, Gaz Bardhit, duke i bërë edhe aji shantazh publik, duke i thonë që ti e ke radhën tjetër, dhe duke na thonë gjithve ne që ju e keni radhën bas ti, vjen kjoj mesajji. Kjoj mesajji është tipik i këtyre tipave si Taulant Balla, në fakt, këta i bëjnë këto gjëra, aty përmënden dy të vdekur, ose pak të një zhdukur dhe një i vdekur. Dhe Rigers Mihasi, po. Dhe mesajji është krejt falso, janë falsifikuar dhe firma. A i komunikim aty? Po, absolutisht. Edhe a i që ka dërguar, ne ka dërguar me një adres. Mbreti Zog. Interneti, për që nuk, dëmë, nuk e dija mund të gjendet, do këtë vullnet gjanë gjendet njerë, por që është krejtë e sa juar, ndodhi ditën që Gaz Bardhi publikoj faktin që disa prej ministrave dhe ish ministrave dhe funksionarve të artë majorancës ka ndalë në këto përgjime. Pikër ishtë atë ditë i qoj këtë, si për një thonë që bëllegojën, ti e di që ne të arrestojmë edhe me dëshmitar falsa. Ne të arrestojmë dhe me dosjet sajuara. Ja ku e ke dosjet e sajuar, qa do të shkoshe ti në burgë si Saljani. Për mua, kjo është mesajji që jepet. Ta vërtetuam që të fusim burgë edhe me dëshmitar falso, edhe me prova falso, ja edhe për ty mund të sajojmë të prova falso dhe të shkoshe ti aty ku shkoj Saljani, kështë që mbyllë gojë. Kjo është mesajji i qartë dhe pavarësi se unë
jo vetëm nuk kam pikë në besimit ke SPAK-u, por sigurisht gazi gjeti këtë rrugë për edhe për ta bërë publik fakti që i është bërë shantazh, po edhe për ta vënë në një farë mënyrë në detyrim edhe SPAK-un për treguar dhe një herë për mua, pa? Për të konfirmuar që është thjesht një vegël në shërbim të Edi Ramës. Ju thoni që se si do të reagojnë këtë rast. Ju thoni që SPAK një vegël në shërbim të Edi Ramës. Nuk keni besim tek ajo. Unë kam keni sigurimin e shtetit në duart e Edi Ramës. SPAK-u është sigurimi i shtetit në duart e Edi Ramës. Për mua po. Sigurimi i dikurshëm i shtetit sot SPAK-u që përdor Edi Rama. Okej, a keni menduar të ndërprisni marrëdhëniet me drejtsinë e re? Bëni një akt të fortë, meqense i quani të tillë SPAK-un. Ne nuk kemi asnjë marrëdhënie me drejtsinë e re, sigurisht ka një grup prej nesh